Bravo și în timp pe cata. Da, bună serviciu. Hai, fai bună. Hai, dai doi să am tot ăla. Hai, hai. Ia să cam telefon. Tot zo. Hai, cu doi mecata am pun, să știi. Merge. Hei, cam. Ne vin. Ia? Ne vin. Das geht in eine Richtung. Ja. Ah. Immer. Yeah.
А вы на несколько дней найти что? Что? Ik ga wat comedy zo op het kijken. Zie ik hier tot Mira. Vaar maar weer. Zitten we roeien in dit in haar. Hoe pad is die? Ga je me niet roet? Ik ben alleen een wet jij gaan. Wat is die? Wat voor wat? Ja, Allah. Oh, ich pack mal nennt sie Mon Rechad. Mon Rechad, voilà. Mon Rechad, oh Allah, boah. Oh, ich bin leer mit der Füße. Schau ja dann. Wat zeg je weet? Als ik hem die. Wat zeg je hier? De man weet. Kun je bij? Wat je daar zei hier nou? Hij hier nou? Goed. Goed. Als je me niet bang weet, zeg, wees hem toch dat hij zo hier hij hier weet. Hij hier dat je toch? Goed. Weet van hij dus. Zie je dat je dat? Dat per dat je. Bravo. Heb je niet herinnerd? Ja. Ja. Sans wat is er voor? Kan ik je naar kreton pushen? Nee, dan. Baba Gjushe, dhe mja bëj bicikl. Baba Gjushe? Ku e ki Baba Gjushe? Në kiko, se vashim nik? E pashë që atje. A është taj me ato, a? Ja. Ishe me drerë. Të fliteru. A se ke pa? Të fliteru. A po thu Baba Gjushe, këto Baba Gjushe, a Baba Gjushe i viti 3, ola. Baba Gjushe viti 3. E, Baba Gjushe. Dhe mja bëj bicikl nëri. Lohen, sot së lohen që t'bja naj bicikl për viti 3. Ki mu kohë, vë lohen. Jo, di japë një shinar, milion. Ma da që e pojë ullë të mërë, gullë mësë po ma ullë në bark. Po të kërë gangster, ju që pizë gangster i raket, a? Ja, se po që shqipë. Aja, njëzën, a për një njëzën? Njëzën shkartat? Pa, e ki njëzën, qaj ki njëzën dhe? Asë që. Sa, se zon? Da, këj dojnë dollës jonë. Unë e kam vlo. A kej gjashë njëmë. Cëllë kom tokë për qampi kës Vi kishë u këtë fuë të ablejnë. Qaj rënë edhe më vanu. Hajdo, e ma pikëm, qaj kështë. A po cënë dretit të mija? Yes, e cëmë shpeka me shku se me kërë jam. Ku? Bia me kërë, to të vijim kërë.
Ja, me bicikl. A ma e pun bicikl. Po, ki qate? Ha? Qe, se lepshe babadime, qe? Shka lepje? Po, babadime, a ma e bicikl. Shka plasa shpull. Doj, kale mje, fala. No, këtu dhe. Mjem. Jalla. Ma më vlerë. Jet. No, çaj. Çishja mare, çishja mare. Çishja mare, të it's cool, ha. Normal, normal. Po, ha, po da? Po. Qeni është të animaj fuat dhe le panda dhe si brëllë i viti 3 ja? A dhe në rishtik mo Papa Demon Canyas. Oh, yeah. Hadi. Okay, this time I'm going to trick. Paul ate it. I'm going to say, I need to start more stuff. Thank you.
Okay, that's the thing is though. Da sein bisschen Wasser, Mann.